Pas më shumë se një viti negociatash midis shteteve anëtare të Bashkimit Evropian, Këshilli i Ministrave të Financave dhe Ekonomisë të BE-s, arriti ditën e njëjtë një marrëveshje mbi menaxhimin e krizës së bankave, e cilësuar si historike, marrëveshja u arrit pas 12 orë bisedimesh dhe tani do të duhet të analizohet dhe aprovohet nga Parlamenti Evropian. Marrëveshja konsiderohet si thelbësore për stabilizimin e sistemit financiar të Komunitetit Evropian. Ajo bazohet në dy parime thelbësore, një fond që shpëton bankat dhe krijimin e një autoriteti të ngarkuar për të marrë vendimin e falimentimit të një banke në vështirësi. Objektivi marrëveshjes është që të shmanget vënien në rrezik e sistemit financiar të Bashkimit Evropian apo e shteteve individuale nga kriza apo falimentimi një banke. Fondi do të financohet nga para private në mënyrë që shtetet të mos përdorin parat publike për të shpëtuar bankat në vështirësi. Sipas marrëveshjes përfundimtare, do të krijohet një fond prej 55 miliardë eurosh që do të financohet nga vetë bankat përgjatë 10 viteve të ardhshme dhe do të përdorit për të paguar kosto nëse një bank në rajon falimenton.